Kryesia u vendos të përbëhet nga 25 antar, duke respektuar detyrimet statutore për përfaqësimin e barabart gjinor. Komisioni i zgjedhjeve, pas administrimit të dokumentacionit dhe llogaritjes së rezultateve dhe votave, u shpall sot përbërjen e kryesisë dhe njëkohësisht funksioneve drejtuese të tjera, respektivisht si më poshtë. Sekretar i përgjithshëm i Partisë së Lirisë është zoti Tedi Blushi. Zëvendës kryetar i Partisë së Lirisë është zoti Agim Nesho. Nën kryetarët e Partisë së Lirisë janë Petrit Vasili, Erisa Gjigjo, Endrit Brajmllari dhe Floida Kërpaçi. Kryesia e Partisë së Lirisë përbëhet nga 25 antar: Monika Kryemadhi, Agim Nesho, Elona Guri, Erisa Gjigjo, Endrit Brajmllari, Silva Caka, Eriona Bigja, Petrit Vasili, Ana Azizaj, Edmond Panariti, Agron Çela, Tedi Blushi, Ardit Çela, Brunilda Paskali, Kejdi Mehmetaj, Nora Malaj, Genci Gjokutaj, Petraq Milo, Miranda Rira, Kristian Kina, Klevi Pojana, Aurela Agalliu dhe njëkohësisht edhe tre antarë të cilët për shkakt funksioneve që mbajnë në Partinë e Lirisë janë pa votim, konkretisht Ilir Meta, Floida Kërpaçi dhe Edmond Haxhinasto.